Të dashur miq, në krye të radhës kam deklaruar se me Edi Ramën reform nuk ka. Por, nga ana tjetër, jo një apo dy, po 10, qindra dhe më shumë qytetarë nga të 4 anë të vendit kanë kërkuar që Partia Demokratike të marrë pjesë në Komisionin e Reformës Territoriale për të mbrojtur interesat e tyre në këtë komision. Dhe ne këtë bëm. Zoti Luciano Boçi në kryet të këtij komisioni nga ana jonë dhe deputetët tanë bën një punë jashtëzakonisht serioze. Përgatitën me seriozitetin më të madh së bashku me ekspertët e fushës projektin më të mirë të reformës ardhshme territoriale, ku bashkitë nga 60, jo që nuk zvogloheshin, por dyfishoheshin, në të cilin, përveç bashkive, shtoheshin 10 komuna si pas teritorëve ku ato është e mundur të ngrihen dhe ndryshimet e thella demografike lejojnë ngritjen e tyre. Pas konsultave të gjëra në të cilat bipartizane, qytetarët e të gjithë spektrit politik, demokrat dhe socialist dhe të pa parti, demaskuan një zëri, reformë në shkurt e Edi Ramës, Edi Rama